po cilët janë kompozitorët më të mirë shqiptarë si pas artistit? Para kurte 1858-1920. Pasaj vim familia kurte me rall, deret muzikanti i fundit që ka qenë prap Palo Kurti, buri Tinka Kurtit. Pa, mana janë, Ramadan Sokoli, Shuk Shlaku, Cezadeja, Tonin Harapi, Simon Gjoni, Fehim Ibrahimin, dhe kena dhe sot, Hajk Zarian, Aleksandar Peqi, kena dhe jashtë shtetit kompozitor, Thomas Imaku, është në Akademinë e Londrës,